Qeveria shqiptare ka miratuar një vendim që synon të nxisë zhvillimin e industrisë së mbrojtjes në vend. Sipas vendimit të publikuar në fletoren zyrtare dhe tashmë në fuqi, 460 mallra që importohen në Shqipëri dhe përdoren drejtpërdrejt për prodhimin e armatimit ushtarak, do të përjashtohen nga taksat doganore. Në dokument sqarohet se përjashtimi nga detyrimet doganore do të aplikohet për komponentët kryesorë dhe mallrat e përfshira në listën e mallrave ushtarake dhe atyre me përdorim të dyfishtë sipas legjislacionit në fuqi, kur këto mallra importohen me qëllim prodhimin e një produkti përfundimtar ushtarak. Ky përjashtim do të vlejë vetëm për subjektet e licencuara që operojnë në industrinë e mbrojtjes. Vendimi shtrihet gjithashtu edhe mbi lëndët e para, makineritë dhe komponentët e tjerë që shërbejnë drejtpërdrejt në procesin e prodhimit të armatimit ushtarak, edhe në rastet kur ato nuk janë pjesë e listës standarde të mallrave ushtarake. Lista e mallrave të përjashtuara nga taksat është mjaft e gjerë dhe përfshin materiale dhe pajisje që përdoren si në ndërtimin e pajisjeve luftarake, ashtu edhe në infrastrukturën mbështetëse të ushtrisë. Ndër to përfshihen aditivë kimikë dhe katalizatorë industrialë, fletë çeliku balistik dhe çelik karboni, xham balistik dhe panele anti-fragmentim, pllaka alumini kundër rrëshqitjes dhe materiale izolimi, lëkurë tekstil dhe materiale për veshje të kabinave ushtarake, mobilje mjekësore, kabinete dhe lavaman për struktura ushtarake, sisteme komunikimi 4G dhe 5G, modem dhe pajisje enkriptimi, kamera dite nate, radar dhe mini-radar urban, lazer, sensor dhe sisteme elektronike, sisteme ndezëse elektrike, qarkore detonimi dhe kabllo ushtarake, strehë për municione inteligjente dhe pajisje të tjera mbrojtje. Në listë përfshihet gjithashtu importi pa taksa i dhjetra makinerive industriale që shërbejnë për qepjen dhe përpunimin e veshjeve ushtarake, si dhe dhjetra lloje tekstilesh që do të përdoren për uniforma, jelek mbrojtës dhe pajisje të tjera personale për forcat e armatosura.